Basketbolli dursak ka shënuar sot një tjetër fitore. Teuta U18 është shpallur mes ditën e sotme kampione e Shqipërisë në basketbol. Të rinjtë e qytetit të Durrësit kanë arritur një sukses të merituar në ndeshjen e katër finale të zhvilluar në qytetin e Korçës mes ditën e sëntes. Të rinjtë e Teutës mundën në ndeshjen finale me rezultatin 78-67 të rinjtë e ekipit të Dinamos. Fitoria ka ardhur si rezultati një loje të kryesuar nga të rinjtë e Durrësit nga fillimi në fund të saj. Puna e palodhur e djemve dhe trajnerëve më në fund u shpërblye me një sukses që mungonte prej 38 vitesh. Në shembullin e djemve të detit, që janë sot kampion të kampionatit kombëtar të basketbollit, Teuta Basket po shkëlqen edhe në kategoritë e tjera, duke regjistruar fitoren e radhës. Që prej ditës së sotme, viti 2021 është viti I Teutës në basketboll, me fitues të Kupës së Shqipërisë, titullin kampion të kampionatit kombëtar të basketbollit dhe tashmë kampionen e Shqipërisë U18.